Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi në Komisionin për Integrim Evropian e shpytur edhe deklaratës së zëdhënësit të BE-s Peter Stano, i cili e ka quajtur spekulime deklarimet e tij për largimin e masave ndëshkuese të Bashkimit Evropian. Në përpjekje për të mbrojtur, ai ka mohuar pretendimet se ka spekuluar ai. Sipas tij, personi që i ka dhënë atij këtë informacion ka spekuluar. Zotëri Stano ka thënë se nuk ka hapësirë për spekulime dhe un pajtohem që nuk ka hapësirë për spekulime, por un nuk kam spekuluar, ka spekuluar dikush tjetër. Shpresojmë që masat largohen sepse është dëshira jon, ka thënë Bislimi. Kur u pyet nga deputeti i Demokratikë të Kosovës, Rizeta Krasnishi, për deklaratat e zëdhënësit të BE-s, Bislimi, duke raportuar para Komisionit për Integrim Evropian në javën e kaluar në Prishtinë, u shpreh optimist në raportin e Borrellit dhe të rekomandohet heqja e masave ndëshkuese kundër Kosovës. Kjo është një çështje institucionale mes përfaqësuesve të lartë dhe vendeve anëtare. Vendet anëtare janë ato që kanë kërkuar një raport dhe natyrisht është përfaqësuesi i lartë ai që do të dërgojë këtë raport tek vendet anëtare. Ato do të jenë të parë që do të dinë se kur do të ndodhë dhe çfarë përmban raporti. Dhe kjo ende nuk ka ndodhur, kishte deklaruar më tej Stano.